Shëndetje nxënës të dashur. Shpresoj që jeni mirë. Sot për ju kam pregatit një njësimë simore në lëndën e gjuhës, do bëjmë përforcimin e njohurive të marra për kundrinorin e drejt, zhdrejt dhe kundrinorin e zhdrejt pa parafjall dhe me parafjall dhe njëkostisht edhe për rrethanorët. Do bëjmë përforcimin, ju afër vetës merrni fletorët dhe njëkostisht edhe lapsat. Do ju ndihmoj që pastaj të shkruani shembujt e marrë nga kjo njësi. Ç'është kundrinori? Kundrinori është gjymtyra e dytë e fjalis, a i zakonisht zëmvaret nga folja dhe tregon mbi kë cilin bie veprimi i shprehur prej saj. A i vjet në atë rast që kërkon gjymtyra, prej së cilës varet. Si pas kuptimit dhe formës të shprejes, kundrinori është i drejt dhe i zhdrejt. Pra kundrinorin, kemi kundrinorin e drejt, kundrinorin e zhdrejt, kundrinori i zhdrejt ndahet në kundrinorin e zhdrejt me parafjall dhe kundrinorin e zhdrejt pa parafjall. Do shkojmë të kundrinori i drejt, pra kundrinori i drejt është gjymtyra e dytë e fjalis që shënon objektin të kicili kalon veprimi i shprehur nga folja. Objekti mund të jetë frymor ose jo frymor. Ne do i marim disa shembuj dhe bo besoj që ju do të keni ma të kjartë se si të gjeni kundrinorin e drejt, me anë të pyetjeve kuptohat. Fjalia e parë, sot Ariani feston ditëlindjen. Kuptohat, ne do bëjmë disa pyetje për ta gjetur kundrinorin e drejt. Për shembull, me pyetjen çfarë? Çfarë feston Ariani? Ariani feston ditëlindjen. Kë feston Ariani? Ditëlindjen. Cilën feston Ariani? Ditëlindjen. Pra mendimin e këtyre pyetjeve, ne mund ta gjejmë kundrinorin e drejt. Shohem edhe një shembull tjetër. Nëna bëri një ëmbëlsirë të shishme. Çfarë bëri nëna? Një ëmbëlsirë të shishme. Kë bëri nëna? Një ëmbëlsirë të shishme. Cilën bëri nëna? Një ëmbëlsirë të shishme. Pra, mendimin e këtyre pyetjeve, ne mund ta gjejmë kundrinorin e drejt. Fjalia tjetër, të gjithë uruan Arianin. Kë uruan Arianin? Kundrinori i drejt. Pra e shene, me anë të pyetjeve, ne mund të gjejmë kundrinorin e drejt. Qfar duhet të dim tjetër për kundrinorin e drejt? Pra kundrinori i drejt zakonisht është një gjymtyre domosdoshme në fjali. Për shambull në fjalin, nëna bëri një ëmbëlsir, provoni të heqni kundrinorin e drejt. A ka kuptem? Për shambull, nëna bëri një ëmbëlsir të shishme, nëse ne dëshirojmë të largojmë këtë pjesë, atëhera do të ketë kuptem. Nëna bëri një ëmbëlsirë të shishme, a do të ketë kuptim nëse ja jekëm fjallën një ëmbëlsirë? Jo, pra, nuk do të ketë kuptim. Pra, kundrinori drejt është i domosdoshëm në fjali. Shkojmë të kundrinori ish drejt pa para fjallë, a i zakonisht i përgjigjet pyetjeve kujt, cilit, cilës, cilëve, cilave. Pra me anë të këtyre pyetjeve, ne mund të gjejmë kundrinorin e zhdrejt pa parafjall. Për shambull, më në fund i tregoj nënës të vërtetën. Kujt i tregoj? I tregoj nënës. Pra mendimin e pyetjes, ne gjejmë kundrinorin e zhdrejt pa parafjall. Fjalia tjetër, të gjithve u ishte mërzitur videolojra. Cileve? Të gjithve. Pra, me anë të pyetjes, ne gjejmë kundrinorin e zhdrejt pa parafjall. Do flasim përsëri për kundrinorin e zhdrejt pa parafjall, a i zakonisht shprehet me emër, për emër dhe me grupë emror në rastën dhanore. Për shembull, me emër. Arditës i dhanë çmimin e parë në festival. Kujt? Arditës, pra, kur kemi me emër. Shkojmë me për emër. Ty të erdhen shumë shokë për ditëlindje. Prap bëjmë pyetje, kujt? Ty. Me grupë emror, shoqës të klasës son i dhanë çmimin e parë në konkurs. Kujt?
shoqës të klasës sonë. Pra shene, me anë të ndimës, me anë të pyetjes, ne mund të gjejmë kundrinorin e shdrejt pa para fjalë në rast se kemi të bëj me emër, me përemër apo me grup emror, në rastën danore. Kundrinori shdrejt me para fjalë, çfarë është kundrinori shdrejt me para fjalë, do marim edhe disa shembuj, pra ka një përdorim më të gjërë se sa kundrinori shdrejt edhe më të larmeshëm, se sa kundrinori shdrejt pa para fjalë, a i varet kryesisht nga folja, por edhe nga pjesë të ndryshme të ligjëratës. Për shembull, nga folja, jeta nuk mund të njihet nga librat. Vetëm nga kush? Nga librat. Vetëm nga se? Nga librat. Pra, e shenin, tash do e shohim me mbiemër. Njeriu i etur për dije, sot ka mundësi më shumë për të mësuar. Për çfarë? Për dije, pra. Me anë të pyetjes, ne e gjejmë edhe kundrinorin e shdrejt me para fjalë kur kemi të bëjmë me mbiemra, kur është i shprehur pra me mbiemër. Kur kemi të bëjmë me grup emror, kemi një fjali e kuptova se nga vjen kjo dëshirë për libra. Përse? Pra, për libra. Pra, kundrinori ish drejt me para fjalë, shprehet me emër, për emër në rasën emrore, kallëzore dhe rrjedhore me para fjalë. Më doli gjumi nga bubullimat, nga cilat? Nga bubullimat. Emrore, pra? Nuk mund të rini me mua, sepse kam shumë punë për të bërë. Me kë? Me mua. Pra, në kallëzore. Do shohim edhe fjalin tjetër. Materialet i gjeta në përmjet internetit. Në përmjet cilit? Në përmjet internetit. Pra është në rasën rjedhore. Pra, po besoj që tashmë i keni të kjartë, me anë të pyetjeve, ne mund t'i gjejmë edhe kundrinorët, varësisht se cilin kundrinor dëshirojmë t'a gjejmë në fjali. Do shkojmë të rrethanorët. Që janë rrethanorët? Rrethanorët pra janë gjymtyre dy të fjalis, ato të regojnë rrethonat e kryrjes e veprimit, si për shambull kohën kër është kry veprimi, vendin, mënyrën, shkakun e të tjera. Rrethanorët u përgjigjen këtyre pyetjeve, pra pyetjeve me ndaj folje. Ku, nga, kur, si, pse, përse, sa, e të tjera. Si rrethanës që të regojnë rrethonat janë, pra rrethanorët, rrethanori i vendit, rrethanori i kohës, shkakut, qëllimit, mënyrës dhe sasis. Ne do flasim vetëm për disa nga këto. Shkojmë të rrethanori i vendit. Çfarë është rrethanori i vendit? Pra ju e dini se rrethanori i vendit është gjymtyra e dytë e fjalis, pra ku të regohet veprimi i shprehur nga kallëzuesi apo folja dhe u përgjigjet pyetjeve ku, por edhe për ku, deri ku, nga, që nga. Pra kjo është rrethanori i vendit, do marim disa shembuj. Shembulli i parë. Vendosa këtu vazën me lule. Ku vendosa këtu? Fëmijët u nisën për në fshat. Pyetja pra, për ku për në fshat? Por e tregon vendin për ku janë nisur fëmijët. Ajo vajzë erdhi nga qyteti. Nga kush? Nga qyteti, pra. Po e tregon vendin se nga ka ardhur vajza. Pra, kjo është rrethanori i vendit, po besoj që tashmë e dini, mendimin e këtyre pyetjeve, ju mund t'i gjeni se ku janë rrethanorët e vendit në fjali, në rast se fjalia që ju e keni për të analizuar e ka rrethanorin e vendit. Shkojmë tek rrethanori kohës.
Pra është gjymtyre dytë që lidh kallëzusin foljen dhe tregon kohën se kur kryet veprimi i shprehur nga folja dhe u përgjigjet pyetjeve kur, që kur, deri kur, për kur. Është pra rrethanori kohës. Do i marrim edhe këtu disa shembuj. Ndeshja finale do të zhvillohet të mërkurën. Pra, kur zhvillohet të mërkurën? E shene, tregon kohën se kur, ditën, kohën. Unë shkoj dit për dit në servitje. Pra, kur, dit për dit, me ndimën e pyetjes kur. Pra, e shene, shronjat me të kuqe tregojnë rrethanorin e kohës. Rrethanori i mënyrës. Është gjymtyre dy që tregon mënyrën se si kryhet një veprim dhe i përgjigjet pyetjes se. Pra, është rrethanori i mënyrës. Do e shohim një shembull. Dëbora mbulonte shpejt e shpejt çdo gjë. Pra, ku është këtu rrethanori i mënyrës? Pra, tregon se si mbulohet shpejt e shpejt me anën e pyetjes se. A i punante pa pushem. Si punante a i pa pushem? Pra, mendimin e pyetjes si, ne gjejmë rrethanorin e mënyrës. Mësuesi hyri në klas duke buzqeshur. Si hyri mësuesi në klas duke buzqeshur? Pra, shene, tregon mënyrën se si ka hyrë mësuesi në klas. Dhe në fund, për detyrë shtëpije, ju do të shkruani 10 fjali dhe duhet të nënvizoni pra kundrinorët dhe rrethanorët në fjalit e krijuara. Dhe në fund, zës të dashur, faleminderit për vëmendjen tuaj. Miru pafshem.